Sipas lajmit të Top Channel se në Shqipëri nuk ofrohen kurse për gjuhën e shenjave që nga viti 2005, për mungesë fondesh nga qeveria, por edhe faktit që në të gjithë vendin ka vetëm 4 përkthyes të certifikuar të gjuhës së shenjave, por që nuk janë të licencuar pasi shteti shqiptar nuk e njeh si profesion përkthyesin e kësaj gjuhe, vjen edhe reagimi i parë i qeverisë. Brenda këtij viti do të fillojmë kurset e para profesionale që do të asistojnë në njohjen e gjuhës së shenjave. Qendrat e formimit profesional kanë fondet e tyre mbi të cilin ato mund të jenë në gjendje të ofrojnë këto kurse. Personat që nuk flasin dhe nuk dëgjojnë në Shqipëri janë gjithashtu të privuar nga arsimi, pasi për ta nuk ka as shkollë të mesme, as shkollë të lartë. Shkollat e specializume, që kanë shumë eksperiencë për të marrë me një lloj aftësie të kufizuar, të shndrohen në qendra burimore, që gjithatë eksperiencë që i kanë t'jau transmetojnë dhe mësuesve tjerë, që në shkollat e zakonshme të mund t'ju ndihmojnë fëmijëve me nevoja të veçanta. Të shohim se si mund të vazhdojmë në zgjerimin e ofrimit të kurseve për nxënësit që nuk dëgjojnë edhe në nivele më të larta të arsimit parauniversitar. Fëmijët që ndjekin këtë institut nuk flasin dhe nuk dëgjojnë, por kjo nuk i pengon të kenë dëshira dhe ëndra për të ardhmen e tyre. Mua më pëlqen shumë që të bëhem fotografe, të fotografoj natyrën. Pjesa më e vështirë është komunikimi me të tjerët. Mua më pëlqen shumë që të bëhem një robaqep, se shumë e mirë. Më pëlqen që në të ardhmen të kem dhe një biznesin tim. Dua të mësoj shumë këtë zanat, në mënyrë që në të ardhmen të kem një mundësi punësimi, si zdruktar.